sa ka ndiku Suedia, puna si përkthyes atje, pastaj studimet për punë sociale, për dhunën ndërgjinore, për leadership në mënyrën se si e sheh shoqërinë. Pa i ka ndiku shumë, do të thoja. Do të thoya që kam pas ndikim bashkë me ato vitet formative që kam kaluar në Kosovë si shqiptar në Kosovë, se edhe ato janë domos, janë ndoshta vendimtare, por edhe kjo periudhë në Suedi, sidomos periudha e studimeve, ka pas ndikim të madh. Për shembull, do ta merrja si shembull se fusha punës sociale ka disa momente të ndryshme, disa studion gjëra ndryshme në semestra ndryshme, dhe një nga ato është për shembull politologjia. Nuk është moment i gjatë, por është një uri bazike, që thjesht më të mësu ku është dallimi midis diktaturës totalitare dhe diktaturës autokracisë. Kjo është një dallim i vogël që njerëzit e humbin shpesh, që autokracia kërkon pasivitetin e qytetarëve, diktatura totalitare kërkon pjesëmarrjen entuziaste, dorëtërhiqje entuziaste, kjo një dallim nivele. Edhe të fillosh të mendosh për shembull për dallimet midis diktaturës në Shqipëri, cilën ne si i ri edhe unë jam në ata që e kanë idealizuar, edhe diktaturës për shembull autokracisë Titos, e gjëra të tilla. Njeriu fillon të mendoj pak si ndryshe. Pastaj studimet për shembull në fushën e barazisë gjinore, kam filluar të mendoj shumë për rolin që ka luajtur për shembull nëna ime në mbajtjen e familjes, në kohën kur I kemi pasur orët më të liga të familjes. Po edhe gratë të tjera në rrethin tim, ato herojtë e pakënduar të mbijetimit shqiptar janë gratë, janë shqiptarët e cilat gjithmonë një farë mënyre më duket sikur nuk është dhënë nderi që meritojnë për periudhën më të vështirë të historisë tonë moderne. Edhe kjo që sot vetën e konceptoj si të majt, nëse do të flasim pak për politikë, ka të bëj bukur shumë me rritjen time me një Suedi social-demokratike, e cila më ka treguar se si mund ndërtohet shoqëria e mirë, pa teprime, kuptohet, në asnjë anë, po me kujdes për pa privilegjuarit e të varfërit ashtu. Do të thoya që për të përgjigjur pyetjen tonë, do thoya që ka pas ajo periudhë ka pas rol vendimtar, në fakt.